Atë, çfarë ndodh bëja është në një aplikim inteligjencë artificiale që në fakt quhet NLP dhe arsyeja pse unë dua ta bëj këtë sepse është shumë e përhapur këto që quhen voice assistants, si Siri ose Alexa, ose për shembull për mënyra të ndryshme se si ne mund të komunikojmë me makinën e një se si ne mund ta ndihmojë për të njohur gjuhën tonë. Dua që këtë gjë ta bëj për gjuhën shqipe në mënyrë të tillë që të evoluojmë bashkë me ne, të evoluojmë dhe gjuhën shqipe, pa të shtojmë sa më shumë fjalë të reja në fjalore dhe të gjithashtu të aplikojmë për ndihmë për biznese ose pjesën kërkimi shkencor dhe pjesën akademisë.